Katastrofë, çfarë ndodhi? Mira peshë të ngordhur dalin në breg të merrohen banorët. Mira peshë të ngordhur kanë dalë në brigjet e një plazhi në Texas, Shtetet e Bashkuara të Amerikës në një fenomen të pazakont, teksa raportohet se mund të jetë shkaktuar nga mungesa e oksigjenit në ujë. Një operacion i gjerë pastrimi ka nisur për largimin e peshqve nga brigjet e detit, teksa pamjet nga vendngjarja tregojnë masakrën, masën gjigante të katastrofës. Ngjarja ndodhi në plazhin Brian Beach dhe nisi prej të premtes ku peshqit kryesisht të species menhaden, mes të cilve dhe disa peshkaqen të vegjël nisën të dilnin të ngordhur në breg në numra të mëdhenj. Zyrtarët thanë se ngjarja është shkaktuar nga një event i oksigjenit ulët në ujë. Sipas Departamentit të Botës së Egër në Texas, sipas të dhënave, ka ardhur nga ngrohja e ujit. Kur peshqit kanë oksigjen të ulët, ata nisin të panikosen dhe kjo redukton edhe më shumë rezervat e tyre të oksigjenit. Dalja e peshqve të ngordhur në breg kishte vijuar deri të dielën, teksa zyrtarët thonin se shumë prej peshqve kishin mas të reduktuar trupore thuajse të kthyer në skelete.